E ndërsa çmimet e biletave turistike janë të larta, sërish lëvizjet e njerëzve të lirë vijojnë të jenë të shumta. Vetëm një udhëtim vajtje në Rom kushton 300 euro. Këtë çmime vendosen nga Ministria e Jashtme dhe se kjo e fundit krahasim me një vit më parë ka bërë një rritje drastike të tyre. Vijojnë kërkesat për udhëtimet jashtë vendit. Edhe pse çmimet e biletave kanë qenë goxha të kripura, qytetarët nuk kanë nguruar që të shijojnë pushimet e tyre. Sipas zonjës Agjerucaj, menaxher shitje në zyrën Amin e udhëtimeve turistike në Tiranë, bën me dije se vetëm një udhëtim vajtje në Rom kushton 300 euro. Rucaj shpreh emotej se këto çmime vendosen nga Ministria e Jashtme, dhe se kjo e fundit, krahasim me një vit më parë, ka bërë një rritje drastike të tyre. Tashmë dije që në Shqipëri sezoni verës është i ngarkuar nga lëvizja turistëve. Mund të themi si nga turistët e huaj edhe nga ta që kthehen në Shqipëri për të kaluar pushimet verore nga shqiptarët. Ka pas më shumë kërkesa kthimi apo më shumë kërkesa për të larguar ndër vendet? Fillimisht muajt e parë, mund të themi qershori, fillimi i korrikut apo edhe fillimi i gushtit, janë ata që kthehen për të kaluar pushimet në vendlindje, domethënë shqiptarë që rikthehen këtu për pushime. Pastaj kemi fundin e gushtit dhe fillimin e shtatorit që ata rikthehen në vendet e tyre të punës në shtetet ku ata jetojnë dhe punojnë. Mund të themi që kemi patur edhe paketa turistike. Janë shqiptarët ata që preferojnë të dalin jashtë shtetit që të kalojnë pushimet e tyre. Cilat kanë qenë vendet më të preferuara? Mund të themi që të paktën në agjencinë tonë vazhdon të mbetet përsëri Antalya, Turqia, vendi kryesor ku shqiptarët kalojnë pushimet e tyre verore. Vendet më të preferuar për qytetarë shqiptarë mbetet Antalya, Roma e të tjerë, të cilat kanë pejsazhe të mrekullueshme dhe çmimet më të arsyeshme krahasim me vendet e tjera.